Dubai Chocolate. Hej, a blehet çokoladë 30 euro? Veç unë i bëj qëto sene, edhe veç për juve në fakt, se deshta me provu edhe me ju tregu originalin e Dubai Chocolate. Hajde provojna bashkë. Si me kone arit, thu ti po blej një me ari. Isholla ja ka vlejt. Hej, e jesh me koka sa dush. Qëto qështu i ka për shkak se është me shije me fëstëk. The reveal. Ah! Hej, çfarë ngjyre? Qysh po duket si me kon fake. Okej, tash e provoj. Mm. Tepër e mirë koka. E prita me dështu, ama koka e mirë. Mm. S'di qa me thonë. Për 30 euro, nuk ja vlen. Veç kum dosh me provu për juve. Ama nëse doni me provu originalin, bla bla bla, edhe jo morë në Dubai, ku mos me provu Dubai Chocolate. Kështu që, deri herën tjetër, bye!